La chudeve respectone de camne, shukarale na menca ni rendune kurkeskim iz ekipe. Kušar di pekadi kega tisarni istorija kod Roma Verzitas Kosovo prekalo projekti vašo bukjaki praktika taj butijano trego a goringje o trito projekti a žuti pejaka otore OECS-ki misija ni Kosovo. O terne preka lakava projekti kerde praktika taj lele Gjandipiano neko Barthana na Kosovak institucije, Koteaka na Trimberša organizacija Roma Versitas Kosova bičalila je teren ano aguripe praktikako ano kosovake institucije RSIPA ato venga tisarnevaš kuvipe ano bukjako trego pali agorimi praktika. Projekti kova se ažutimo kotaro je osobeski misija ni Kosova. Penaki peka dike ga tisarni istorija kotaro je organizacija Roma Versitas Kosova. Program i vašo internship, taj tranzicija na labor market sa vosi topikujemo, a ke trito bež, kotaro OSC, šegav krav sinesi je kotaro naj uspešna projekt je sa veja meni implementišizam sa Roma Versitas Kosovo. Mek je ravako Office of Good Governance, Znači, otakje na pravo jenge, manuše jenge pravo ja. Isto si jakana kaj kjena jek strategija amare romenge, kaj akana već sita neki funkcije. Praktikanti jon që ka qeni angazhum dhe është angazhum në zyren për ndimu zyren ton në strategjin e re që kemi zhvillu për Rom dhe Shkali, për nxjarë statistika dhe dhanat të ndryshme që neve që kemi identifiku, Me kjerava dosta bucah karinga, pomoži za valenge, so god valja za valenge karing, plus akana kjeram jek strategije, su si e romenge. E rëndësishme është përvoja që përfituat ka të bëjnë atë aspektin praktik. Më thonë, do i hynë punë në karierin ti, kur merët një praktik, si themi, aty për aty, dhe më thonë, në institucion, në zyre, apo në qëfar do aktivitetin që realizohet. Kaka internship si mange butë važno, jer gjanak i ka dobi za vjek baro iskustvo s tijak karin, hem kaj kova po spremno za budućnost. Su si mange važno si kaj amare romasi den dut bare problemi am po životos, i me misli za kaj te proviza ti kjera taj ci lenge, kaj toga lenge pola kristi. I za te čava karin je po bari pozicija, kaj kovel man Pobud šanci ste pomoži za vam are romenge, pošto veća karinga si šanca te pomoži za pismo. Kjo është hera dytë që ne već po profitojmë nga projekti që po marim praktikant, jemi shumë knaqin me angazhimin e praktikanteve. Jo vetëm që ne stimulojmë dhe japë mundësin dhe të praktikanteve, po të njën ko edhe marim, si themi, atë produktin e mirë për punën që bëjmë, për të plasu më të edhe të tek instanca tjera. Unë jam duke kryer praktike në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, në njësinë mjekësia sociale, edukimi dhe promovimi shëndetësor. Po, është një mundësi shumë e mirë kja, ku me marë fatin me pas ma shumë praktikant të tilë. Për momentin jemi duke zhvilluar një anketë me popullatën për vlerësimin e sektorit të shëndetësisë. Interesante për punën që po e kryi këtu është bashkëpunimi ndër kolegiali, cili është shumë i mirë dhe bashkëpunojnë për çdo problem dhe zgjedhin në mënyrë efektive. Kjo praktikë është shumë rëndësishme për mua, sepse më anë të kësaj praktike unë kam mësuar se si funksionojnë institucionet në Kosovë, po ashtu edhe me problemet që ballafaqohen në ndërkohë. Praktikat janë shumë të rëndësishme për të rritë, sepse ju mundësojnë që teorinë që kanë fituar dhe shkacit që i kanë fituar gjatë studimeve, pastaj ti aplikojnë në jetën e përditshme, profesionale. Për 5 vjet kisha pas dëshirë të jem pjesë e institucioneve shëndetësore, ku do të isha involvu në edukimin dhe promovimin e të rinjëve. Më internship kërra në kjo option në Milic, kërë më në plan. Kërra sot ka povrë të egzazajnë në që.
Amorozat da, cine ar cări găsi ne-am mâne că politicist e gheamă băgis o gheam de citat în țar nacna, cine am dostă politicist trim politicist mi se iau că gheam de ceamnen, și nu știu că vădă adă de copomă ce am iopșin om și dicla te pămăjuză, dicla sară, rod la nașa nu te pămăjuză. Mi-am cărău un dângă ei care romansi trim drazi să cipa pe la vina, pe ei vei găsi într-o mică dată în ale să mă iei cipă romanii. Și așa n-am cărău un raz la organizație silmă, se cărău un raz la organizație cinema. Așa n-a, cărău un chiopșina. Apoi mai vedi camă pe godă veșteam, dar pe godă popre. Miri najbolj inspiracija bivo kjeravoski si mi daj. Sebe pio i dok si ne cikori, si dijas bud, kad tro cikore beša, pošni sajte mu čizil pes peske, te pomoži zil perenge. Pari inspiracija si miri porodica. Mi daj mu prav, mu dad. Najbaro problemi mi si zava kaj si kaj o zapošljavanje. Soske bud Roma si kaj beš na kjere, eđuvija i muša. Kada problemi bili kava ste reši za sar očajate ovenen buci, te oven sposob na peske, te ovenen piri plata, piri buci, te na zavisi za navedrestar. Važno si mangete di kavsar si procedura i opština kiri, hem važno si mangete ovelman iskustvo ki opština. Kao prvo važno si mangete ovelman iskustvo, radno iskustvo, hem te di kavsar uopšte kerla kad ja opština. Interesantno si mangio neve iskustvoja, mesar biš berš, kaj nađanava dosta buca. Prevodioci si čum kaj uopština ne lokeste, kaj u svakom trenutku morate pazi za averes korolafi, te prevodi za sles bukvalno. Za 5 godina di kava kaj potrom već moro biznisi, hem kaj si manga uspešno. Neja mala, neja manja, mi porodica, svakako podrži zlaman. Kjo praktik është e rëndësishme për mua, sepse më kanë ndikuar në përgatitjen time profesionale, po ashtu edhe personale, ku kam mësuar gjëra shumë të reja, edhe kam ndikuar në përgatitjen time akademike. Pa që ka e këva programi sa vo si ledeimo të mendër ka i ka deljek të pra pozitivno kontributi, a që lavutni pe romane studentienge, kola mai lokeste ka raken buti ano vutni pe ano te penav fushe kote on su diringe. Se ka rëndësi kjo për mua, sepse du të kem një përvoj pune në cimin time dhe kur një pundhënës tjetër jashtëm do të shetë që kam përgatitje profesionale në Ministrinë për Komunitete dhe Krim, do të ketë parasysh edhe më tepër që unë jam e përgatitur të punoj në një institucion publik. Baro shanse e tërë në qavengit e sikrën butem të dikin sarë izgledinem, sarë funksionshinën o institucion me nësiam që agardem baktale kaj shahingjem të da pikuivem kontributja për le programesko. Ama shkërvakti morët liperav kaj ku akaba besh, amen si nëse me ndesh internja, save shtaro lender kërdeja në lokalun nivelli, ani dujgjenea një komune e obliqaki, dujgjenea një komune e garajgjinsaki, që kaja vera interne kërdeja anu nacionalne institucije, save si Araklona një Prishtina. Put si važno, ta i potreba si bari ki se programenge, se projektenge. Pa kjav, kaj ki se projekti, ja se amaro projekti sa vo kerasno apikipe OSS-ko, ja se OSS-ke misija ni Kosova, ka lungjargjo, ka nasavingjo, ta i ka gjukaver besh, ka velamen suskena hem pish internshipja sa vega keren shukarne butja ano javer javne institucija ani Prishtina, hem ano lokalon nivej.
I've really had a good feedback that this would serve them as their future step for their further career. On the other hand, they really appreciated this and they would love to continue their work inside the municipalities that they were attending the internships, but bearing in mind that this is kind of impossible just at their beginning of career and lack of experience, they would still appreciate such internship for their future. Pak ja vi pea ka ja kala terne sigate ka oven kotorane i kosovake administracija, ano olak institucije, ere si pea ka jo terne roma te arakhen publikuni buti, palagari pea kale praktikako, kola si bichalde kotare organizacija Roma Versitas Kosova. Ano prizren putadili nevi humanitaruni organizacija Kardi Babace, koja sile resipete ažutinele romane komunitete, ano elementarune šeja. Prekalo Elvi Sarapije humanitaruni organizacija Kardi Babace e tani peano prizren putadili anglo buderi deser jeg maseg, te sile resipete ažutinene romen, Kola sjano pare ekonomikuni situacija elementarune šejenca, sarhabe, drabja, tajavera žutipja. A ke organizacija ke a kateri Kosova, bez jubshara je kteverusi, taj o čavosito šeruto pobače organizacija ko, taj je skoprav. A kate si jubshara stafi, ali šočata stomaro hođa mi sad Berisha, Hoxha s'ko prallë si të Biki Berisha, po prallë dhe Sona Rapi, taj para, para javër gjene, tërë dhe qave ka si të stafi ka të rapi pika me një. Ka të skara Hoxha, Mirsat Berisha, kova ka dikaru a me një islamesko si ka ime, po të në Kurani, dikne sure, o qave ka në lena po të mori, e shkollako. Ta vetë të siktër, o sure, Kurarit e siktor, përse kara siktora kurari o sure, ka një shkara e për e diploma, ka ove shkara turdiri, vashtë pirakara e qave, të si ka vetra o dini, së e lege, he buta ke organizacija, për starti ka nako haba, për e të si kava habare qave, se habari generacija, e gjeri, për ke të një generacija e tra, për lape vashtë siktor këto dini për butë. O deja tema si të hembot amare. Po a vete së si të kate, i e këshuka piko, ko a degami në mesajji o shëru të babace, këta e Germania, ka në ka omen, ka në ka dagetina, milo së të hargji, habe, India, shëja së të, la ka kera në Facebook i live të qiva. O doma në ka qiva varë se bepi, o imazhi e qëroleskë të në penakara tele, ja liska familjaki, ja jetimeski. O doa sito, a o video më gjitha të mi qala e donatoreske. O donatori të në nëre pravo të qarë o Facebooki. Samo o më gjitha peskë të diko, të gjarë porë kontributi këtë nëkta. O doa sito, a marë mesajë. Kolla ka ove pana, pana, bud bukja, Amare humanitarë në organizacijake, për starti e fërën si e makate, vashtë edha o registrimi e në qërë legjo, jeti mego, në sva legjo, kohë ka nikohë për të ereni, të dika, këja buti astimi, sytë e nare, qërë qikë vashë, të kazanë o doa, së më lapë të kazanë a meda. Mare organizacija ka nikohë në terenin dhe parme, Sarka ka ulla ka aktivitet, sarka nësa kolla dive mija, kërë indima? Ame veç, bashkëta nga për të rikoha për të rejnja, fora, gjithë tri fora mi të vija prezeno, si rethina prezenoski, si Gava, Landovica, Pirana, Celina, Suareka, Gjelace, si ame Gava, kolla ka la informacija, ka kjera skramaro e kshamdori, ala fi e familija pojnë gjenenda, Hore dhe jetimi kjere, hore dhe nësvalo kjere, da nore më gjështu të më gjështu dhe struja, dhe kjeria, e ame ka pashakara, dhe nëshki zërija, dhe nëra të reca, a kava piko njëgë.
Humanitar Uni organizacija Babače Silano Planika i Njano Mase Kramazani Toven Paše Romane Familjenge RSIP-ate ajutine na Noakava Mubarek Masek. Se jave da aktiviteti Ramazanske inshallah, Delveske izelija doa da. Pomut mesaži da je dava vaše Ramazanske, dela doa mesaži Mukaj Hođaske te bete da, ama kao mena aktiviteti Ramazanske bud ili je Hođa, ali džamija i nija mena kate, se jave aktiviteti Ramazanske Masek, elhamdulillah, kola kad daju iftar neke. Kola donatore da jukara amen te pomoškaro do te kjeru kam budu lego, te pomoškaro amen, amen te pomoškaro čarone te daje vtardekja, evo dola koje sitor urštije te daje vtardekja. Allah fi daje daje vtardekja amen sa kaske mesaži tikno dava, ko vavla ka te poudar magija jukarla mesaži o miftari, cigara moste, o dova lare amen. Allah te dika koja dikarda, Allah li zaičine hak. A ka je organizacija Kana Sila Ilionave Romane Familjenge kola ka žutingion, tamari redakcija, ljele olengo respodipe panglo žutipe ka ljene kotare organizacija Babače, te šuno kobo si čeljarne a kala žutipeja. I falim deri šum pe atime, valam bo smo kona evo, pun ti kemi šum keći. Organizata tjera, a je bojim ftes, a je bojim paketa na pršpije? Jo. A pritni tarman ti ju bojne da ta? Po, presim që si jo. Shtu me kushte qyshine, apo mundi me dalë? Vala dopt, asë po mundi me dalë, s'kaj, shumë dopt. Shumë për një limon. A e bo ka bu kush për një limon. Shumë për një limon gjina. A merë një gjdo dit a qysh? Po, gjdo dit. Një dira, shumë e dira po, gjdo dit, dhe dira po shumë. Qysh për një limon gjina. Edhe, apo ju lecon bagi punë? Po. A e bo ka bu kush për një limon. Mirë, faleminderit dhe që tash mirë për tim dhe. Allah ishë përbleft dhe që tash e imi shumë të lumë të për tim dhe. Marni regullisht ndima pre shumë? Po, regullisht marim për tim dhe. Allah ishë përbleft ata. A në ka letësu pak duke marë parësysh edhe meni dhe ndime sociale, po edhe këto ndima që për japin shoqatët. A e ka letësu pak po, tjetër po, këto ndima? Po, faleminderit shumë. Më smakun këto me vërtet na si shim kërkon. S'kishit mujt mi a dalë me social? Jo, me social s'mujim kriq. Me s'mekon këta, na me social s'kishit mujt me përbalo. Ano prizenen a ka vudne humanitarnu një organizacija kana neko barbeša, žutinene romene diesporake, a žutipea, palosuani Kosova, koroma si pare kondici dživdi paske, taj vazdipe epoki pjengovaj cenengo ano elementarune habazke šeja, taj javer produktija. Organizacija Help Kosova no LDIP organizacija vašo stabilitet i socioekonomikuno u lavdje trin grantija vašo suksesune džuvlja je komunitetjengo Roma Škaljeta Egipćanja. Organizacija va stabilitet i socioekonomikuna no šrdipe januaresko adikarga bešipe Romana Škaljune taj Egipćanjune džuvljencar vašte promovine lokaripe vaša žutipe trin maj šukarne džuvljengo Oljeng inicijative kote palosoka prezentinem per ideje bizniseske, kažu tingion trin maj šukarne džuvlja. Vaš maj buhljeva kjerda je reprezenta kutare Help Kosovo. Helpi punon do me thonë në Kosovë është hapë në vitin 2015 edhe jep grante për fuqin socioekonomik në Kosovë. Ne pra kemi shumë komponenta, edhe disa për të në prajën grantet, edhe po ashtu e kena pas edhe një loj gare dhe na vet helpat në përbot me zveti, ku helpi ka konkuru për një budget të një projekti pra të vogël, po pësojmë që ka pas një impact shumë të madhë. Edhe e kemi fitu pra misionin e Kosovi helpit atë budget dhe atë projekt, dhe kemi vendos pra me bo fuqizim socioekonomik duke u fokusu gra të reja dhe vajzat të komunitetit Rom, Ashkali dhe Egyptian. Pra projekti ka qenë që do të trajnohen gra dhe vajzat të reja në zhvillim të biznesit, ndërmarsi dhe po ashtu edhe marketing edhe dizajn grafik pak, edhe pastaj aty në gjatë ati trajnimit, me paraqitë potencialin e tyre, idenë e tyre të biznesit, dhe kush është më e suksesshme me kalu për garë. Do të thonë,
ka qenë një gorë ku 12 vajza dhe gra të reja nga komunitetet Roma, Shali dhe Egyptian i kanë prezentu idete tëne edhe kanë garu me njëna tjetërën kush e ka ide më atë mirë për biznes edhe potencialin për me zhvillu biznesin e tëne mënyrë të sukseshme për me fitu grante për pajisje. Pra na nuk i përkrahim me vlerë kështu, do më thonë, me cash. Po, cash, po nuk është do më thonë vlera monetare, po është pajisjet. Na e bëjmë prokurimin edhe ja u japim pajisjet që ato i kanë kërku për mjanis biznesit të ne. Maskaro bish gjuvla kola si në në shërdipe akale garako, trin gjuvla maj shukarne vaj suksesune si në dola në sektori marketingosko, digitalno dizajni, gastronomia, taj parukeria, RSIP-a, astaripe komunitet jengo prekale konkurencija taj oljengo zora lipe, anë ekonomia vaj putaripe biznisengo. Me thonë drejten, si që thash, 31 vajza komplet jën trajnu, për të në 12 janë shortlistu, në fakt 15 janë ftu, po vetëm 12 kanë ardhë, 3 tjera nuk kanë mujtë përshkoa që shëndetësore, familjare tjera, po që ato 12 që kanë ardhë në fantastike, edhe u konë mjaftë problem për jurin me zgjedh fituset, po po besojmë që me të vërtet ato mas shumë të që kanë qenë me potencial kanë fitu, edhe të shumë tash në të ardhëmën për këto tjera që ka mundë me ndihmu, po sa i përket do me thonë fitusve, veni parë fitojnë grant me vlerë të pajisjeve 3.000 euro, venin e parë kanë fitu Emanuela, me njësën, që janë, dhe me thonë, një biznesi përbashkët, sa i përket një salonit estetikës, pra që merët me manikyr dhe pedikyr. Po ashtu, vendi dytë është Vlora Kryeziu nga Gjakova, që është në fakt e ka biznesin e vetë, po pivim pak ma shumë pajisje për me zgjeru biznesin, nështë edhe me marë punëtore ose punëtor, do me thonë, i vynë disa pajisje për me zhvillu edhe me rritë kapacitetin që e ka brenda biznesit vetë. Ajo është pronare një biznesi pasticeri dhe kryon torta fantastike, nëse me sigurit i kush që shikon për Gjakovës e dhevesh për kongo folje. Edhe një të nko edhe vend, ajo e ka fitu, do me thonë, vend i dytë ka qenë vlerë e pajisjeve 2.000 euro. Vend i tretë është Arvnora, edhe ajo është do me thonë Arnora dhe Dafina më falni, edhe ajo është do me thonë një projekt i përbashkët me dy vajza, që në fakt e kanë edhe ato biznesin, po pju vim pajisje për me zhvillu ma tutje potencialin edhe kapacitetin, efikasitetin që kanë në biznes, edhe ato merën pra me marketing digital. Ato kanë kërku, do me thonë, ato kanë fitu pajisje në lirë diri 1.000 euro, po aty hinë laptopat, një kamerë, kështu që kanë mindimu shumë sa i përket biznesit ku jenë të zhvillu. Organizacija HELP, ini maja angazhutingja e Romane Dizunen prekalo DIP tikne biznisengo, nu maja kala konkursja ka piravgjon ini pe avut nipe. Tash, si që thash në fillim, HELP i mirët pra edhe me grante volumit matë madhë, për 2 vite zakonisht e kemi projektin, edhe ato zakonisht shkojnë për shembull 200 grante në vit me bashk me komunat që bashkëfinancojnë. Ky projekt ka qenë vetëm 3 grante. Pra tash na i kemi informu krejt ato vajza dhe gra që kanë marrë pjesë në këtë garë, që na në komunat me cilat kemi me bashkëpunu, kur hapet pra konkurse e thirja për aplikim në mars, me për cilë, na kena mjau dërgu në fakte dhe informatën personalisht, kemi mi njoftu që u hafë thira për aplikim, edhe kemi mi shty për me apliku, sepse aty kemi ma shumë, do me thonë, bugjet, edhe kemi ma shumë projekte saj për këtë granteve, kështu që përbësoj që munën se cila me përfitu për i kësaj. Kështu që hupë se nuk ka pasë këtë projektin tonë këtë garë, përbësoj që edhe pse ma vunë, diçka do me thonë, ju ndihmojmë nëse aplikojnë. Ano Aramja kale projekte skullo i nisi klipe të randu e gjuvlengo, ano evolviri pe biznisesko të marketingosko, sarke vasti pe socialun e mediengo. Është interesant, Helpi po ashtu bënë edhe trajnim biznisi vetë qytetarve që fitojnë grant të këne, kure në nëshkrujnë kontratën, edhe krejt trajnimet janisim që në fakt katalizatori kryesor në Kosovë për zhvillim të shoqërisë dhe ekonomisë jënë vetë ata persona, dhe me thonë, jënë vetë mikrobizneset.
Kështu që po besoj që potenciali se cilët individ në Kosovë është për mu duar të rëkit, ka një shpirë ndërmarsht te për të madhë në Kosovë, si që shojmë të ranë, dhe vesh kisha thonë me besu që atë shpirtin e të në ndërmarsis edhe me provu, sepse shumë biznese që i kemi po që në te për sukses me sot, ja ka njës me një grant vogël, edhe në fund jënë zhvillu edhe tash jënë bo ata me jep grant. Projekte si në implementimo këtare organizacija Help Kosova në Ljedipe preka lokalinë i organizacija va stabiliteti taj socio-ekonomikuno. Pena kipe kadi ka istorija kote nekoba Romane Terne kere na buti ta Elena Zanati ani umale mobiljerijaki ano Prizren, ano ramije kompanija ko KS Group. Akava tani pe Bukjako si ani firma KS Grupa no Prizren, koja lela pe Bukjava i zanatea e mobileria. Maškaro butikerne akale kompanija ko si ini terne kotaro romano komuniteti. Pe nakipe o Edmir Beriša, vaša mari redakcija Motavla, savisi o leski sa kodivuni buti taj so kerelaov ani akaja mobileria. Čka punoni tu mashuti, cila çka boni këtu? Ne punojmë me projekt, punojmë me prodhim, fillojmë prej zeros, e bëjmë prerjen e pllokës i veric, pasaj vazhdojmë me këto ABS-in, e kemi edhe minifixin që punojmë me minifix sistemin matri, bëjmë dhoma gjumit, kuzhina, komoda, paradhoma, kafica, mesazhin për fund është çdo i ri duhet më avancu me vullnetin e vet. Duhet më shtyj veten sa më përpara që të aftësohen në çdo zanat. Mobileri, automekanik, lloje të ndryshme të zanate, të gjithë të avancohen, të kenë një guxim të marrin një hap përpara, sidomos komuniteti reja. Ani kompanija KS Group kergiona Ververudne Bukja kotaro kashta kote oterne lena zanati, taj kerena vastipe e macinengo vaje mobileria, ani paluni tehnologijanja kaja umal. Maškaro butikerne si inio romano terno Semir Čuljanđi. Me bashtajum të lau ka zanati, se diklum inimo dat, inimo babon sinolin zanati, vash qurikengi, biçakqi e sinetë. Ama doa zanati bistar dilo, anka mora tela dek zanati traponeo. Sa bashkaj nga kate, sa sine të volje të abe akate, hem të leri klaqën zanati? Me kana si me e trapo tikno, si me e tras kana po shërgjia kere, kera o sine dek sandalia dhe qigodi, sine ma mera ko but po angli da. E pengu sëske ta në problemen ta të kue fora ka të këtë atë dika sëske perde roma da si. Po ma pe pana si terne qave anë amare malik e ma pe të avin ani amari firma, si perde javër firme e kaj muzhina të kere muti. Me misina kaj amare terne o qave, ma të daran të atë të vakarin poro zana të sobe gina, në avin e probajnë. Vashkali zanates ke pëna asine altën i zanati të, nane pola që zanati të lesta, si të javër zanati të, si të elektriqari, si të automeaniqari, si të sasavit si të. Ama ka o zanati s'ka në e tra, ini s'ka në ini po kolla, ini po kokoa, ini pirella po trego po butë. Se s'ka nga e kjerë, nga kjerë, a bispava qako zi biko gjinako në ovla. E ka e ka... A ka të kjerë në buti projekt jenca, e bare firmi jenca? Va. A si Roma kolla mangena të kjerë nda e kuzhina? Ka të më të aben të roden të men të kjerë një kuzhina këna mëna? Po, si. Si, momental në anka si disa e amare Roma këtë në një diaspora. Ka vena ka te ke ke lena da stani ose da ker. Gjane na me noro ma ke kera buti ka te ke avena ka te rodna me na mende da e kuzhina mi, da e spavača mi, da e qigode ma. Ini o sali avdo terno e romane komunitetesko kotero Prizren, va kjerla ka jani akaja kompanija Kardi KS Group, shune na peste shukar, te kjerena na numa je kashteja buti numa javer bukja, sar sastrn va i kjeri pe buti e boja, va i koloreja numa i va kjerla ka i siton, univerzalune ani akaja kompanija. Kate janon filimi, vanon sine me simaj nula,
nasim jandoi nishta vashkale zanateske anka perava trim beshka sima na ko zanati em mujinoa te penal slobodno kai shil posto me janao sasa vi buti te keravkate so mujinoa te kere na primer bashta ena kotari para dhoma kera interieria kera kaficia kera spavacia kuzhine sasa vi buti kera Na ne buti kaj samo ani zdruktaria kera kate buti, a kate kera buti sa strneja da, švajceja da, kera bojenca da buti, sa savi buti, demek univerzalno si jama, ani kaja firma. Nikava kate si hem nebi teknika, kola si utun kompiterenca, cencen mašin, ko ba mužina na tekeren buti akate, ko ba si to loko tekere buti? Akate vaš mačinenca, na ne te, te pene da bud zori, ema te sinan meraklija, te, te sine kaj sine tu, kaj hitu vulneti te kere keja buti, kere ja sa mačinenca buti. A kad si anka sisteme neve kaj ito keja mačina minifix, minifix je ito anka bud šuka te kere buti, ito javar sistemi hem po loko, hem kaj lecinla tuke e buti sa. Mužinova slobodno te penal, či javar tane, zhana amaro šefi kaj ito akate, kaj delamen piko, kaj si jam zhana Roma, delamen bud piko, me nam isinova kaj javar tane mužinla da je koro javar te delka boka pito, akana kaj sa ostafi ito sa vaš komuniteti Rom. Dini tu maro vulneti vaš bukjake se ske ta na kergam buti, man lapi ek zanati anotoro jaša mipe. Ini kai na agorime akava školu ipe vaše mobileria. Akate si ša ipe telen zanati va kergia o liri dom pecora, buti kerno ane akaja kompanija. Ov karela eternen telen pe a je ka zanatjencar, sar va kergia ov o zanati na mukhela nikaz bizo love. Un këtu punoj që 6 vite, puna shkon shumë mirë, jemi shumë kolektivisht mirë, kalojmë mirë, Përgjithësi edhe me shefa, me krete kaloj mirë. Falënderimi. Si njoftu këtu kur keni ardhë me punë? Kush ju kanë? Ato dhe ishte me thonë, falënderimi i takon Blerim Avdos, që më ka informu për më ardhë këtu. Përgjithësi kena kalu mirë prej fillimit, deri me tani asë një problem se kemi pas. Kësë grupi, zonatë në ka dhënë me dy durë. Edhe kur s'kemi pas problem, qysh me bo këto, qysh me bo ato, na ka kalzu prej fillimit edhe se kemi pas problem mas njëherë. Do që një kogja një mjeshtëri mirë dhe një putor i zëshëm. Mjeshtëria nuk ka fund. Për çdo ditë mësojmë senet reja. Duke marë parasysh edhe pajisit i keni teknologjin shumë ma tre. Po. Si po mund t'ja dhejt një këto? Po çdo ditë ka pak të mësu se mas i shkollë nuk kemi kry. Tash me zanat, zanati po në mëson senet e reja, me macinat e reja, pimsojmë edhe macinat, nuk pe kemi problem, për deri sa mujna manual me punu, po mujna edhe automatik, nuk pe kemi problem. Cilë është mesazh jot për fund për rini? Për rini, rinia sa më shumë ti let mirët me një punë që ka zanat. Zanati nuk e le kërkon pa pare. Pena kipe gadi ka ek portreti kova kjergja me Hysni Qulanji, tanutno kotoro Prizren, kova vakella vaše romani historija, a vipe tej kulture romengi, ani muzika tej buti anakavata. Hysni Qulanji vakella panglo kultura ko barvalipe, olengo a vipe, savo barvalipe si romen, purane romane gila, olengi tradicije. Prekalo rajo Hysni, mahatnu si kaj doveli njeg centro, kode šajte garavenu purane šeja kola motavna, vaše barvali kulture romengi. Mahatnu si to tavla mi jeg centra, kode kaka motagan biti vija o šeja, hartja tretke, folkloreske šeja, hartja seske šeja, pa aver so hiamen, si but, si kikavi, kakavi, si tepsije, si i brikje hiamen amen, kola kaj ule. A do sam lapite garagion. Mangavate pena kaj kotor jek mile ina šlusovar su ofto to behšeste, kana šerdinjam te kera kaj abuti, a kava si namen Angle, amare Angle amare bukende so
sa vakt mai kerde ake a buti dove la men pokraju te motavači gode. Ta je sa sate lekavači gode, ja se so sine lekavdu da ich gode pa te motagel. Si amen buti ini te motagel misaljake sa kana okera. Kola kasiolen but lače meselja skana andrune sardikola je ker rafienca sardikola je penjera je ukliko kapakienca ovudar paljako basamakia ja se osopne sapene nakala ja se dikola je fasada sa vitoj čivi tjesta da me kakala saka ja čilo ja mini e korahajenda e tyrkienda kana ale kana se male olenca de me ka chiloi kateken numai po anglia me jana ke se male indiata pa ji se male jani turkia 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 po se se male kate hanka hi but so te mot hagol pe sa kana but pustika hi but avoria hi kola shaite expozingon ano kava centro so amen mai angleini kuiti mer da sa mai kerde jeka eka projekti so amen odovan našti kergam se ulo do efrao deputeti ko amen kajka našav dilo. Rajo Čuljanđi mod havla pangloje romane purane gilja kola giljavdile dušel vaj trišel berša angledel. Kolo rahmedlije kujtim pačaku kre ringjano šukarne note, a je kajnini kalde pustika kola mod havde vaše barvali kulture romengi. Maj mahatno kaj je vakar geolape temoval pe ogilja tenikon po mejdano purane gilja, kola kaj gilav da je mare purane manuša, ov olen suka lek havdo i olen ini notenca. Me budvara si vakardo kote hiton nadola, so hiton se džanava kaj lek havdi ga mami nadola. Kava man lape te rodin jolpe oleske keresta, kote hiton te rodin jol ne dolate mot hagen kote hiton. Nikalgia po Mejdano, Butsuka in Ogilja, kola ka gilavdile, dušel, vaj trišel, beše Majange. Numaj pa nas osi, kateke pa nas si in ekspozita, kola ka amen Nikalgia, ani ekspozita motagem, hartija seski, ja se kovačenge labne, ja se idja soj kerde, bukja soj kerde, odola sa si, dokumentovano hiton Butsuka odolesta madam Nikalde se mine pustika pustika oleja beraber se amkerde buti po agor lelem tekera ini centro da so sima ne save projekti go ako kai sama i baštajme tekera te poselele ini arbenida arbenšalja numa ja kalesta se mine aj sajte penavi neka ekada. Po Angle, na, se ja menini šeja, e hartija seske sadikjona, čo hata hiolen o panturja, je leko, si ole gat bijaka, koko vaka hito mor rang, si ole jagluko, ta hiole rogan lije kundurja. Dolenca kola kaj kjerde on buti, jaglukova kosle poroteri, ama kajka. Do si ini očitjajne, kanaco, gat, sakrlape. Džugljanju še je. Va je nalajna. Nalajna. Si suretja dovoljno kova kaj mangla pe temo taglope ahima. Sim ga dikar do sakala. A kale je interesingjola kava te garagjol but suka amare kalanše je ta našagjol kava temo taglope. Taj temo li je centro kote kaj amen sa te ekspozina holen do vlasne but suka. Po agorno džanav saka mol. Co ste djavdi godova na ugo? Na ne politiku no mangipe, pa i na sim džandete manga? Na,
Acum se am janet mangament pana popishin. Pana popishin i jos jek milina solo sora softo to bersaste ko kasni decizivno but suka ano jek some anka do na nema me janava do avulo suka kai sine chak do avakida so manga pe am sate kera ama ka na ne uloj vakte sa povakti ema kaika ahi ini od ovaka je politiku ne subjektija ano lokalu no ta ja se ano akava učanje vjeli deme kakaj on kova karde na ne den dehjame na do mogućno samen te pirate te roda ja se te kjera do somanga poštjetje si Turkija si oren ano prezda va va o javera si oren ano vakti je gađenu da anglomari pesine Сеске оромата на одголена кава. Сој о аргументи институцијан го кај наме ден де джиавдивета и сој... Си бут-бут, кате ке кај наме ден де меселја, си тота на каравам како ба сија маме на но, ко ба пошал сија ма кате ке егендоа, си и ни камена на камена те керен јек бути. Сеске буто велада, штарчи би, ано јек рами дода овла бут. Орајо Чулјанчи мот хавје као рома манглапет овен кетане ваше роден пере хакја, сарке ваше на нашалене култураку барвалипе кова силен о рома. Ме шајте пена кај бут хит пасивитети ко рома, со акеја верзија со пенгио, као манглапет уште на рома тенакен дотеке јек, мујало кокај натро зорало кокај ано муј хиоле лач ораторија кај нака мотавла ке бам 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 мотавла до теке пема кава кава мангава хем на цида пеката ти си не сака на кола јаврка и керна по три анда диве беште и бокали па и наме да беша бокали те мангляпе мане си има факти Англија до Мареба Анка Туркија Синето навелам 3% Амен сама чаколе на побут. Ама сски ало акава сара лока, ака и не додамо това сски олен хиолен е пико, амен на наме. Амен си би пикенги ма кайка. Ако дова хито ме мора години пе кайка на каналите мова буто децидивно кајка джане, те пена акава кајка. Си буто механизми, ако ли може не на те мовен, ама сајнава и тра пара. Ше ти овело кетани пе еромен готе анелджи под ова сорогин гело? Ва, месим ваша долеска. Нумај ме акава гандинава са вакт. Ме и не османоске да сим пено туке да саре неге. И шалла одел налеламо духо би уло тек джено ани комуна. Те дикао. Ко те мол аменда? Јек джено те мол са дотеке. Мо дуо салде мати нико те дикао ле доте. Као си то моро ке мангава ме и как. Сеске си ме оки кодова кабока бешкова кај сим кердо ме терагевава доте. Орома силен барвали култура лунго авипе нумај саха кава на не експозимо себе пиколе на не тан, коте шајте експозинено пуране шеја, кола мотавна ваш саха кава. А је кака и ни будери тене на не пенджарде ваш поро авипе, тај пири култура. Ва пак валеди камне, а кана сине сасокади саргем ваша кая емисија екипе. Джијавуно саватоно диве, педикипе.